Studentët e Universitetit të Prishtinës, gjithsesi Fakultetit të Arteve, Departamentit të Muzikës, në bashkëpunim me Institucionin e Operës së Kosovës, për të cilën jemi shumë krenar, për rifunksionalizimin e të cilit, padyshim që jemi shumë krenar, dhe nuk do të kishte si ndryshe përveç se para një performance, para një produksioni të tillë, ne të kemi lirinë të shprehemi. Ne ata të cilët në fusha të ndryshme të cilat i përkasim, por duke qenë pjesë një komuniteti, kemi kontribuar në asa të mi pas mundësi që një formë e tillë, një produksion e tillë, një vepër e tillë, një aftë rëndësishme dhe shumë komplekse për muzikën profesionale, për kulturën e përgjithshme vendore, sot edhe të jetësohet si e plurtë. Gjithmonë duke marrë parasysh edhe kushtet e vështira në të cilat ne e vi kushtojmë aktivitetin tonë. Atëherë para se të fillojmë, temat të cilat do t'i shpjegojmë janë disa në pak, nuk është vetëm njëra nga ato, megjithatë fokusi kryesor është tek fillet e operës shqiptare, tek ndikimi muzikës tradicionale si gjetje artistike në krijimin e kësaj forme muzikore, e pastaj gjithashtu dhe muzikën artistike shqiptare, tradicionalen, burimorën, folklorin muzikor, bashkëveprimin e tyre, e cila pa dyshim që sjell shumë ndikime, e gjithashtu deri tek zhvillimin dhe pengesat, tonalitetet të cilat pas komuniteti ose vetë interpretuesi brenda kësaj forme muzikore për të ushtruar edhe për të krijuar një karrierë, që të mund po flasë për artist shqiptar. Pa dyshim, andej dhe këndej dhe këndej dhe politik të cilët tashme i kemi. Kam knatësi që sot së bashku me mua, me Rize Krezio Breznica Jamon, muzikologe, profesoresh në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Arteve. Të ftuar në diskutim të kemë profesor Nikolin Gurakuqi, njëri nga regjizor, njëri nga kontribuesit temi më të mëdhej, të cilën një historia e zhvillimit të kësaj forme muzikore, me mbi 78 ose më shumë 8 vjetë regji të realizuara në këtë formë, njëri nga regjizorët më avangard në rrethana, në një situatë mjaft të vështirë për sistemin, sidomos para shumë viteve, për cilat ne po flasim, jo më lehtë kanë edhe sot, gjithmonë dhe do të kemi mundësi të dëgjojmë eksperienca nga vetë profesor Nikolini. Profesor, faleminderit shumë për prezencën e juaj. Sot. Knaci e imja të ndohet këtë panel me profesor Ahmed Durgutin, njëri nga profesorët ndaj të cilët unë gjithmonë edhe si studente, edhe si fëmijë, kam pas një afeksion të veçantë për edukatën, qetësinë,
të cilën ka reflektu gjatë ushtrimit të tërë aktivitetit të ti, qofë si pedagog ose si solist. Njëherë është njëri nga kontribuesit e themelimit dhe zhvillimit të klasës së kantos, solo këndimit në kuadër të Fakultetit të Arteve, Departamentit të Muzikës në Prishtinë. Faleminderit shumë, profesor. Profesoresha Besa Berberi, një përvec soliste pedagoge në vegën e kantos, aktualisht sot vitë angazhuar edhe në Universitetin e Prishtinës, aktualisht profesoresh në Universitetin Haxhi Zekar në Pej, një performuese të cilën unë ndër të tjera e vlerësoj shumë për kreativitetin, edhe të rejat të cilat i sjellë në skenën ton dhe jo kur është fjala vetëm për muzikën profesionale, profesoresh faleminderit shumë. Po shpresoj që së bashku me ne do të keni mundësinë të ndani disa nga eksperiencat e juaja, sidomos natyrisht sa i përket edhe kushteve të vështira të cilat shpesh ju kanë penalizuar me qenë pjesë e një produksioni të tillë
në Kosovë ose edhe në Shqipëri. Faleminderit shumë, atëherë... Duke marrë parasysh që ne po flasim për një nga format më komplekse muzikore, ju thashë edhe pak më herët, edhe duke marrë parasysh edhe kohën e shkurtër të cilën ne kemi për të realizuar një them një tres diskutime më tepër se sa debat. Unë kisha pas shumë dëshirë dhe si muzikologe duke marrë parasysh që ne kam edhe profesion në folj më shumë. Me unë dojë tek rrëtë zhvillimit të kësaj forme dhe jo vetëm në Kosovë, sepse dje që nuk është shfaqur tek ne për herë të parë, por për operën, ne e dim që rënjët e saj janë qysh në tragedit dhe komedit e Greqisë lashtë, më falni, pastaj vazhdojnë zhvillimin në dramat liturgjike në periudën e mesjetës, tek rilindja, baroku, një periudë si djep i operës shekulli 17, shekullit 18, shumë i rëndësishëm, me cilin ndërlidhe drejt për drejt me temën të cilën do të kemë mundësi të realizojmë sot, duke marrë parasysh që njihet si njëra nga periudat kur edhe është bërë emancipimi i popujve të rajonit, ku theksohet një rebelim romantik kundër konceptit muzikor të kulturës e Evropës perëndimore, ashtu siç njihej deri në atë kohë, edhe në këtë kjo kohë njihet edhe me paraqitjen e muzikës kombëtare. Kështu që një rëndësi shumë të madhe gjatë kësaj kohë në shekullin 18, gjithashtu edhe në shekullin 19, që ne e njohim edhe si periudha e romantizmit, koha ashtu quajtur operë kombëtare, dhe këtu nuk po flasim vetëm për përdorimin e muzikës kombëtare. Ati kukaj. Jo se për të uran të dhe më për me lo. Grilli sa të janis me morë dhe buk për njërën në jetë për pejsh. Thank you.
Como te doy, no sé si es ninguno, si es importante.
dhone. Evet, merhaba. Oh, ma precipitim. Merhaba. Bunca. Çek lüme. Çövek. Ai mira? Spodie, aș cobe mora mea, acum